Në Makedoni po kryohen struktura para ushtarake, raportet në media flasin për një blok i cili do të angazhohet në mbrojtjen e vendit me të gjitha mjetet. Autoritetet nuk i përgjigjen pyetje se kush që pas të ashtutjua i turit fronti patriotik Makedonas. Si pas doj sheveles, Ministri Punve të Vrensh me thot se vetëm se është në rrugë zyrtare, ndërsa të tjerët nuk japin as një shpjegim. Organizmat mediatike e qeveritare atje ka njësur të njoftojnë se qytetarët po mblidhe vullnetarisht dhe po organizojnë brigadat populore me qëllim brojtjen në populore nëse socialdemokratat uzurpojnë si pas tyre institucionet. Përveç brigadave populore që po themelohen, në Macedoni janë registruar dhe veprojnë edhe rreth njëzet të ashtutua e të rashqoqata patriotike, të cila gjithashtu këmbëngullin se kanë për qëllim brojtjen e vendit. Grupi Pere Toshef nga Prilepi i përbër prej djetë antarësh sulmoj një gazetar vendas, Bozhidar Barlakoski, i cili e denoncoj në polici dhunën e ushtruar në dajti. Pere Toshef dhe 23 organizatat të tjera para ushtarake kanë bajtur në veles një takim për bashkim forcash, me qëllim vendosjen e bashkëpunimit strategik dhe mbrojtjen e interesave vitale nacionale dhe shtetrore në Republikën e Maqedonisë populli ka njësër të organizohet vetë, ashtu si që ndodhi në vitin 1903, të gjithë Makedonasi duhet të angazhohen kunder kjendrave dhe strukturave që veprojnë kunder kombit tonë, thot janë e qento njën nga njësëmëtarët e frontit nacional Makedonas. Shenjat se aktivitetet po koordinohen nga një qendër janë paraqitur edhe në një deklaratë të nismës për Maqedoni Unike, të postuar në Facebook ku thuhet: "Duhet të jeni të gatshëm sepse do të vijë koha e fitores përfundimtare." Ndërkohë kriza në vend vazhdon dhe pavarësisht disa seancave të njëpasnjëshme, parlamenti ende nuk ka zgjedhur kryetarin e ri.